ka qenë këtë qita tjetër. A mund të rikthehet ndoshta përsëri në shkëlqimin e dikurshëm këtë gjigant ekonomik? Me këtë koncept menaxhues dhe me këtë qeveri nuk shpresoj, fatkeqësisht nuk shpresoj sepse janë larg njohjes së sektorit industrisë dhe nuk e kanë fare në agjendë, nuk e kanë fare në trajtesë. Praktikisht ta nuk di edhe çka kanë përveç retorikës politike. Thumën në një ndërmarje që e shihni që është duke punuar me rentabilitet apo me orvotje. Në esenc janë jashtë funksioni komplet, është në mshirën e fatit dhe të kohës. Dhe kur po thoni janë jashtë funksionit komplet, a mendoni që nuk të themi po din ta luajnë rolin e pozitës se që kanë qenë në opozit? Unë me thotë të drejten e kam të pa qartë që kanë ndodhë. Në diplomaci jemi më shumë se skandal. Asnjë njohje, asnjë organizatë ndërkombëtare nuk na ka pranuar, asnjë veprim ndërkombëtar nuk kemi realizuar. Arsimin më po e shihnin çfarë situate, çfarë injorimi, çfarë fyrje që i bëhet arsimit shqip sot pikërisht nga institucionet e shtetit. Në anën tjetër ekonominë e shihni inflacioni asnjëherë nuk ka qenë 20 vjetësh e fundit në këtë situatë, për shkak të shumë faktorëve të tjerë. Po edhe për shkak të mosave të cilat realisht janë jo adekuate edhe paketave. Në anën tjetër, inferior total në raport me korrupsionin, inferior total në raport me inflacionin, dhe në anën tjetër kemi një para që janë afër miliardit, që rrinë në kasafortat e qeverisë me një shkallë të devalvimit deri në 20%. Pra në esencë po humbim parat, i ka hjek nga tregu qarkullus, infrastruktura është jashtë çdo norme. 10 projekte janë stopu. Sot e kemi autostradën e Gjilanit që pret, kot, degradohet. Po ashtu autostradën në drejtim Mitrovice, në drejtim Pejes, në drejtim Gjakovës. Pra kanal gjitha projektet kapitale. Institucionet e shtetit, sot jemi në muajin e tetor, praktikisht po hym, dhe shkalla e shfrytëzimit të mjeteve kapitale, investimeve kapitale, pra mjetet janë, është dikun 10% nuk e mrejnë. Shka do të thotë kjo? Kjo është pafësi qeverisë apo panjohuri totale mbi shtetin. Konceptin e shtetit dhe operimit është e qudeshme se si e trajtojnë dhe si e vlerësojnë. Në anën tjetër, improvizojnë me shifra, me statistika të cilat këta e kanë zbutë dhe papunësina. Në anën tjetër, shihet realiteti që është. Ne fillim në thanë 15, 16, 30, lujnë me lojra dhe thotë komplet mashtrim total, punësojnë. Në anën tjetër e shofim. Sa është e vërteta? E përmendët zoti Shala arsimin. A mendoni që të hënën, ose a keni shpresa që të hënën do të filloj mësimin në këtë fundjavë, pra do të ketë një kompromis, do të bëhet një marrëveshje mes së bashku dhe qeverisë dhe të zhbllokohet e gjithë kjo çështje të dalet gripa? Është viti 24 i testime si punëtor arsimi, që nga para lufta 5 vite kam punuar edhe në institucionet paralele të Serbisë, atëherë do thotë praktikisht kur kemi themeluar institucionet e para pavara para luftës. Papagaio.